Cu Emil așa? Ce ca Pirom, Dumnezeu. Ce ca spara Pirom. Era fuu. Pirom. O cădă verdaios. Ai gzuar. Sie. Vine. Mirë më njës. Ti, bajzdu i qika, po. Të mbajzuri. E të regonë vetë foroma jime. Foroma jote, po. Po, sieri. Mirë, ti. Dobra. A ke pas në qik puna. Po, ajo mëlqia. Mirë mëlqia. Shëria. Mëlqia, mëlqia. Mëlqia. Roshin. Mushkri. Samudhe. Samidhet. Samitet. A, ki Samiti që bëta shi? Jo si mitet, Samitet. Ja, ka pasur në qikpun duke quar njerëz. Se rrojin. Po rrugët ishin të blokuara, por ku lejoj lëvizja? Njerëzit ndenë në pëshpira, më duket. Po i bje nga Kina. A, pra, rrofshin se nga blokuan trafikun. Aha, u të se kishe pasur pun. Po pra, që s'ka punuar dhe ka pirë. A, pra, edhe neve. Kur s'ka punuar, o, gjigan. Mos duke punuar ti, se unë isha... Ron, stop! Se, kishte pun dhe atitë? Po, sigurisht! Për të quar njerin për shemu, për shemu, për të quar njerin nga 21-shi të liqeni, i rash nga Elbasani. Do e dhe, dhurës Elbasan, o, pa autostrada e shumë atë liqeni. Pa, që këse ish në Rogozhin, po. Ashu. E Saleg i mora, po. Saleg. Po, ala. 375.000 lek, o Flori. 375.000 lek? Po, sigurisht se taksimetri ec, e unës mas taksimetrit. E, po të pak të nga qënë timon dhe s'ke pat mundësi të konsumosh alkohol. Fu! O, pëse pive prapë? Po, edhe? Jo, si. Ja. Unë me njerës, alkohol. Alkohol nuk vënësh, jo, jo alkohol. Në teori, se këshu në praktik... Pa da një ras, se unë prandaj duhet jemi këthjelë, se kam loj rasesh, o gjigan. Në gjëndi e gjigan. Pa da një ras, urgent lindje. Lindje? E. Nga jiste ishi kjo do dhe dhe në maternitet. A, ta qojnë në maternitet? Po i thash që do përsh në maternitet? Tha kam gruan për të lindur. A, në regullu. Edhe unë njësëm që të potin. I qove shpet, besoj. Qa shpet, o gjigam. I do t'i rash ka Elbasanit, i vazhdo. Kësara, do t'i këtë rrave kavaj. Edhe filluam ndjekjen e fëmijës aty. Si? Për ndishtin fëmijën. Për ndishtin fëmijën. Si për ndishtin fëmijën. I plasën ujrat asaj. Gruas. Edhe nga që kam bërë kryqin e kush, marvesh këshu nga... Po, ide... I dhe ndim në parë, no? I dhe ndim në parë dhe të fundit. Filoj aji shty, po i thosht e buri. I thashu s'ka gjë se kam kavo më braba. E të reqim. Po të them, ty thaj, them kësaj, a ty shty, i thashu në saj. Shty edhe ju afrova këshu të fytyra. Shty, shty, e zuri gjumë, e respondje në në dhimbje. Ma i baske bërë arkos! Ajo që ka përë për cesariane, o burë. Shty se kisha pyrë me a kader tege, a ki rrushin nga jo kumblës, e mira. Masa ne që ndodhe? Pasaj, shty ajo, shty unë, shty burja saj, shty fëmija. Dezi, dezi, apo ja? Jo, doli fëmija. Doli, shunë. Qunë? Po, sami. Për të peshuar s'pata mundësi se s'kishin peshore atyre. Nejse, filloj t'i qante kjo, qurin. O qurin, pusho, o qurin, o qurin, o qurin, duke i fori shu të fityra, e zuri gjumë i qurin. Të fëmijën? E zuri gjumë i qurin. E kam bytu në këtë. Pushoj. Edhe këshudi. E ka zënë gjumë i besoj deri ditën tjetër, apo? Gjumë a i sundje më, deri ditën tjetër që i qova unë në shpik, ta. Po, se zjati dy ditë Samiti, prana. Po, dy ditë Samiti, edhe i buri geli kënaqur, përveç 500.000 lek taksi. Më la edhe 100.000 lek bakshish. Po do i kështë shku më shumë martinitetet, se shku 1.000.000. A tjetër, se do t'i merte kirurgu, do t'i merte narkomania. Edhe mamia. Narkoza, mo, jo narkomania. E, o që bë narkoza. Narkomania, që do t'i pitro. E, reshe,
po shtradi, po vizidat, po pastrusja, që t'jabi një godui, se t'ja paluje. Po roja ke dira që t'ja hyrë. Shushë, shushë, kam filluar tani që në taksi, do shkruaj atje që presim edhe lindje. Jekim fëmijët që nga lindja deri në fund për vetëm 1500 euro. Oh, jo, me ty e kanë mirë se rriten i çon kopësht, i çon në shkollë. Sigurisht, po bë. Je pjesë e jetës, i mëson me veset e tua. Po çka spitalet private më shumë se mua, më keq. Më keq. Shu që rrofshin simitet. Samitet. Ba, ba, rrafshin, rrafshin, mirë, mirë. Hajde, çao. Hajde. Oj, po, oj, Spiro. Oj, more vesh si e vun emrin aty të qundit, apo si vun që aty direkt? U, edhe tha i, ti do bësh kumbar, tha. Edhe i vun emrin tim. Po, cili nga emrat? Piro, Spara Piro, apo Spara Spara Piro? Piro, se isha esu, si shtë thash. Imagino kërë është full, po nese. Hajde, për dajot. Për dajot, gëzuar. Dajo, dajo, gja, mi, dajo. Ishalas ka një klient për quar në i vënda, nise. Ishalas, për e mësë. Do e qojnë të fin, garant. Ose në sharë.